Ejo, forse andete perché Juve o Nim Gemolia, sa di mi tu, non vedo tjetër në kanalin ton me Lojen, Fortnite, sa di jemi në atë e po, pra një video me Lojen Fortnite me modën armë të vjetra, të më thonë që kanë dalë unë valdët, të më thonë që jemi të armë të vjetra, kështë që sa di në atë me një video 3, para se me të kësaj video të ashtë të më thonë mësarë një like, subscribe, për këne zilën, kur të bëni subscribe, qëkojmë sa ma shpejt, diku 250 suba të bëjmë bile, ose 300, kështë që bëjmë një subscribe, ketë, tregu një familjarë, vllaj, motër, çka keni. Shkoj me videon, mos tutim shumë kohë, edhe kam i lujt në shtani loj 2, tash e loja parë, qysh më zgatë. Mos arreni me bua edhe njerë like, nësi i merë ma shumë se 10 like a kjo video, i shkon loqk, dhe më thonë perfekt, edhe ishim këtu dhe më thonë edhe me pjesë tjera. Fajm derit shumë, që jeni të ma dhëmë këtë përkraje, edhe GG. Kështu që, vazhdojmë një herë me videon. Peace! Oje, djemë, u këthim edhe tash vazhdojmë, dhe më thonë, me Vedon. Edhe mu këmë bakon pak loja. Që zdi shako. Edhe mu është të bloku, po së të di. Ka një për blokan, ka një asë për blokan. Edhe GG, marrëzaj në tash. Që që përdori më këtë lesh. U shkoj. Në të të lesht. Ta man, që gjitha me një riki. Ta përdonim që çak çak. Thank you.
ishte pak as mes i refit për luft, se kom buha lasë një kill. Po shnash, në shta me që t'leve kryna, e më bënë në video nëse në zgotë më shumë se në ku 7-8 minuta që ke. Shta e bënë, e krym. Se ku morë qak qak kina. Unë i kishe bot ajo pi fillimit. Së në tit. Për të rikë t'i kushërit tim. Чуть не жадно. Что посадил? Qëre këj mut? Vazhdojmë edhe në një loj tjetër. Okej, u këthim gjem. Me lojën e dytë. Tha që ke lojë edhe për krim. Kështu që... Nëse ju pëlqen kjo video, mos harini me bu like dhe subscribe. Në dhe një herë. Kështu që GG. Okej. Është një bit për kësi qak qak ta përdori për shield. Më shumë një gjatë gani në dinët. O, dy vetë. Sos nas materiale. Ade, ade, ade! Mu s'ka po më marrë. GG. O! Më falni. Qa me po? Qike ke... Video të gjemë në skrep që e di katastrofa mo 4 vetë që t'i pëse s'kina fill dhe më tonë me 4 vetë për qenë. Për ende shumë që e këni këshur këtë video nësë i kalbë që like, subscribe edhe kënë 2 vetë që t'ashtë që shpesha të më bëkush edhe spota materiale, po shnash. Më zërë një like, subscribe edhe shimi video tjera e këni pisa, për ende shumë edhe të më bëkush.